Ervis Martina, in gjukata e posaçme e apelit ka lënë në fuqi vendimin, sekuestro për 34 pasuritë e tij, avokatët thonë se nuk legjitimohen, se përse do ta zbulojnë përmes lidhjes drejt për drejt që do të realizoj tani me kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje sërish. Përshëndetje sërishore, gjykata e apelit të posaçëm kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar vendosi të mos pranoj ankimimin e bërë nga familjarët e Ervis Martinaj kundër vendimit të gjykatës së posaçme e cila në muajin janar të këtij viti vendosi sekuestron paraprake mbi 34 pasurinë në emër të Ervis Martinaj dhe familjarëve të tij në vlerë miliona euro. Në këtë seancë të ditës së sotme, apeli doli në konkluzionin që avokatët e Ervis Martinaj nuk legjitimoheshin përderisa ankimimi nuk ishte firmuar mosun nga ana e 40 vjeçarit, por nga familjarët e tij. Sipas ligjit, duhet që vetë personi, pra Ervis Martinaj, të kishte firmosur, por në kushtet kur fati Ervis Martinaj vijon të mbetet mister dhe ai po hetohet. Nga njëra anga, prokuroria e posaçme si person që ka kryer vepra penale në kuadër të operacionit Plumbi i Art, kur edhe u shpall në kërkim, dhe nga ana tjetër nga prokuroria e Kurbinit si një person i rrëmbyer dhe zhdukur pa gjurmë, potencialisht nuk ka patur mundësi avokati të siguroj një firmë të Ervis Martinaj, sepse familjarët e tij pretendojnë se ai është rrëmbyer dhe zhdukur, e për këtë arsye në 9 gusht të vitit kaluar ato bën edhe kallëzim pranë prokurorisë së Kurbinit. Megjithatë, gjykata e posaçme arrin në konkluzionin se avokatët nuk legjitimohen e në këto kushte nuk e pranuan ankimin e bërë nga ana e tyre, të cilët kundërshtonin vendimin e shkallës së parë për vendosjen nën sekuestro të këtyre 34 pasurive, të cilat janë të regjistruar jo vetëm në emër të 40 vjeçarit Martinaj, por edhe familjarëve të tij. Bëhet fjalë për pasurinë në vlera miliona euro që sipas prokurorisë së posaçme ka dyshime se rrjedhi nga aktiviteti kriminal ku ishte përfshirë 40 vjeçari i konsideruar si mbreti i lojërave të fati. Gjykata e apelit, pasi arriti në këtë konkluzion, vendosi në dispozitiv që këtë vendim t'ja njoftoi dhe konfirmoi avokatit i cili mbron edhe interesat e familjes Martinaj, që më pas të ketë mundësinë t'i drejtohej gjykatës së lartë me rekurs në lidhje me këtë çështje. Ndërkohë, duke u ndalur tek Ervis Martinaj, prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është duke hetuar atë si person son të përfshirë në aktivitet kriminal, përderisa i penduar i drejtësisë Nureddin Dumani ka deklaruar se ai kishte paguar, pra kishte dhënë premtim për 500.000 euro për të ekzekutuar Indri Dokle, ndërkohë që nga ana tjetër, prokuroria e Kurbinit ka qenë në hetim penal prej muajit gusht vitit kaluar dhe po heton në ndyshimet për rrëmbim dhe zhdukje të Ervis Martinaj. Megjithatë, pavarësisht faktit se dy prokurorit janë duke hetuar njëra anë, pra nga njëra anë Ervis Martinaj hetohet si gjallë dhe nga ana tjetër në ndyshimet se ai është rrëmbyer dhe vrar, fati i 40 vjeçarit, babai i katër fëmijëve dhe që njeriu që konsiderohej si mbreti i lojërave të fatit deri më tani mbetet i paqartë, pavarësisht se prokuroria ka patur disa kontrole, jo krahas sekuestrimit të pasurive, dhe disa kontrole në ambientet apo banesat e tij. Duhet theksuar se Ervis Martinaj u zhduk pa gjurmë pas disa atentateve mafioze ku humbën jetën njerëzit, pra u ekzekutuan njerëzit e tij të besuar, përfshir edhe kushëriri i tij Brilant Martinaj që mbeti vrar bashkë me dy miqtë e tij Dikler Vatnon dhe Besmir Hoxhën tek ngjarja e rëndë e mbikalimit të fushkrujës më 17 korrik të vitit të kaluar. Një ngjarje që për nga përmasat u konsiderua një ndërgjarje më të rënda që kishin shënjuar vitin 2022. Pola?